Më shumë se 150 shqiptarë nuk janë lejuar mëngjesin e sotëm të kalojnë në Maqedoninë e Veriut, ku ata punojnë çdo ditë në vendin fqinj. Bëhet fjalë për banorë kryesisht të fshatrave të Pogradecit, Prenjasit e Librazhdit, të cilët në pamundësi punësimi në qytetet e tyre, çdo ditë shkojnë në vendin fqinj për të gjetur një mundësi punësimi. Pjesa më e madhe e tyre nisen në orët e para të mëngjesit dhe kthehen në shtëpitë e tyre në orët e vona të darkës. Mirpo ditën e sotme policia maqedonse ka urdhëruar policinë shqiptare të mos lejojë daljen e tyre nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut. Nga ana Drejtorisë Vendore të Policisë së Kufirit dhe Emigracionit, bëhet me dije se nga ana e homologëve Maqedonas është thënë se janë kthyer nga pala maqedonse me motivacionin se nuk justifikojnë qëllimin e udhëtimit dhe dyshojnë për punësim të paligjshëm. Ditën e sotme përfaqësuesi i stacionit kufitar të Qafthanës kanë pasur një takim me palën maqedonse, ku mes të tjerave kanë diskutuar edhe për problemin e shqiptarëve, të cilët nuk janë lejuar ditën e sotme të kalojnë kufirin. Nga ana e policisë son kufitare nuk janë bërë me dije detajet të kësaj bisede, por burimet e siguruara thanë se për punëtorët sezonal do të kërkohet edhe miratimi i punëdhënësve me qëllim shmangjen e punës së zezë ditore nga ana e shqiptarëve.